S'pa ka nisur hetimet për kontratën e lobimit të Partisë Demokratike, avokati Edmond Petraj komentoi kontratën e lobimit, duke thënë se nuk është aq e thjeshtë të hidhen $6 milion. Sipas tij, çdo shifër duhet të deklarohet nga personi që i nis, ndërsa theksoi se shifra është shumë e madhe dhe kjo ngelet për të sqaruar nga PD, sepse duhet sqarojnë me imtësi pjesën e fondacionit. Personat që kanë përsipër pjesën e lobimit jemi në rregull, por kur nisin dyshimet që ka disa gabime në pjesën e kontratës, nis hetimi direkt. Tagri në këtë rast e ka FBI që heton gjithë pjesën e këtyre parave. Nëse ka filluar pjesën e regjistrimit penal, bëjnë marrjen e informacionit. Aty merren të gjitha kontratat që janë vendosur burimit të dhënave, adresa që ka të bëjë shumë. Ekziston apo jo adresa e fondacionit? Se më duket se kishte edhe probleme. Firmëtari është Flamur Noka, por atë marrëveshje e koalicioni e ka vetëm për pjesën e zgjedhjeve. Unë e shoh në këtë pikë dhe flasim për pasqyrën që ne na jepet. Futja e kësaj kontrate në lojë në këtë moment duhet kaloj edhe një filtr. Jemi pak ditë para zgjedhjeve dhe kjo ngelet për tu parë në këtë pikë. $6 milion janë një shifër e madhe, duke hequr gjithë shpenzimet dhe pjesën e misionarëve në terren. Të shpenzime ditore mund të ishin pjesë e shpenzimeve si kafe, ujë apo ditë punë për personazhe. Nuk e di si do ta justifikoj PD. KQZ këtë kontratë deklaron më pas dhe në këtë moment është struktura e posaçme që heton këtë pjesë. Nëse do bëjmë verifikime, nuk dua të besoj që ata që e kanë bërë të kenë gabuar në këto teknika që rëndojnë pozitën e tyre, por ngelet për tu parë nëse në Amerikë ngrihet një pikë pyetje, unë deklaroj që ato të kalojnë në skaner, tha avokati.